Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si fuqia më e madhe e globit, nuk kontrollojnë gjithçka në botë, pasi ekzistojnë shumë konflikte që ne nuk jemi në gjendje të zgjidhim, por kjo nuk nënkupton se influenca jonë zvogëluar, deklaroi presidenti amerikan Barack Obama. Përpjekje diplomatike kërkojnë kohë, theksoi presidenti amerikan duke mbrojtur politikën e jashtme të administratës së tij. Kemi bërë gjëra të gabuara pas 11 shtatorit kundër vlerave tona, kemi torturuar persona, kemi kaluar limite dhe kjo duhet të kuptohet në mënyrë që të mos ndodhë më, shtoi presidenti amerikan.